Ndonë se pjesa më e madhe aktiviteteve të parapara nga njësia për kulturë në komunën e Gjilanit, dedikuar bashkëdhetorëve, është manifestuar nga 16 deri më 31 korrik, aktivitetet për ata bashkëdhetorë të cilët akoma janë me pushime në vendlindje, kanë vazhduar me një koloni artistike të organizuar nga njësia kulturës dhe ajo e rinis, si dhe artistëve të rinë gjilanas nga shoqata arteve pamore. Në lidhje me rrjedhën e kësaj ngjarje e cila është zhvilluar para platos së teatrit të qytetit, artistët e rinj kanë realizuar punimet e tyre sipas përzgjedhjes individuale me temë të lirë. Kështu ka bërë të ditur udhëheci i Njësisë për Kulturë Bashkim në Gjipi, i cili ka përshëndetur kontributin artistëve të rinj dhe profesorit Avni Behluli për gatishmërinë e tyre të vazhdueshme me qëllim që qyteti i Gjilanit ko pas kohë të frymojë artistikisht për aq sa e lejojnë kushtet tona modeste. Ky aktivitet është një koloni me artistë të ri, mbështetjen nga zyra kryetarit, Lutfi Aziri, si gjithmonë mbështetjet të artistëve. Dhe në bashkëpunim me organizatën e artit pamor, në përkrahjen edhe me një vullnet të madh që gjithmonë na përgjigjet profesori Avni Beluli, kësaj herë kam lidhë disa të rinj, piktor, të cilët kanë punimet e veta që i prezentojnë në këtë koloni. Në emër të shoqatës së arteve pamore në Gjilan, profesor Avni Behluli, skulptor, ka theksuar qëllimin e bashkëpunimit të kësaj shoqate me Njësinë për Kulturë të Komunës së Gjilanit, duke bërë të ditur se aktiviteti i sotëm është realizuar në vazhdim të aktiviteteve të parapara vjetore të kësaj shoqate. Behluli ka saruar edhe rrjedhën e këtij aktiviteti të sotëm, duke e shfaqur besimin se do të dëshmojë rëndësinë e tij, synimi i të cilit është që përmes kreativitetit artistik të lë gjurmët e së sotmes artistike në përgjithësi. Shoqata e arteve pamore në Gjilan në bashkëpunim me Njësinë për Kulturën dhe Sportin në projektin vjetor ka paraqitur që të mbajnë edhe disa koloni arti, kësaj radhe me artistë të ri, kemi paraqitur që t'i angazhojmë, t'i integrojmë në jetën artistike edhe këta të ri, sepse urat do të lidhë, urat do të bashkëpunu, dhe kësaj radhe kemi ftu një grup artistët të cilët kanë mbaru dhe që janë në proces studimeve me disa piktorë të dëshmuar që kanë kaluar në për shkollat të Gjilanit dhe sot me 10 gusht për nderë, për respekt të mërgatës, diasporës, edhe këtë aktivitet në mënyrë që të dëshmojmë që në Gjilan po frimon një jetë, një kulturë, po punohet, po falë mbështetjes e zyrës së kryetarit. Edhe ky aktivitet, sa të modest që është, po mos të kishtë mbështetjen e kryetarit, sigurisht se të të kishtë dështu. Në mesin artistëve të rinj, pjesë kësaj kolonie artistike ka qenë edhe Egzon Arifi, student i vitit të tretë të Fakultetit të Arteve Dega Grafik. Ai ka folur për përzgjedhjen dhe temën e tij, e cila ka qenë e lirë, ku ka pikturuar një pjesë të qendrës së qytetit të Gjilanit. Sot do të thonë jena këto të ftuam prej profesorit Avne, me dalë si student të rinj, me përfaqësu pak qytetin, më dokë që puna jonë po punohet, në kuadrë të aktivitetit, po mene. Tema është e lirë, po do është ta me punu diçka të qytetit, me paraqitën vetë në gjarën e sotit, mora një temë që do dëshmorin Agim Ramadani dhe qytetin pak. Kolona e sot me artistëve të rinj e organizuar nga Njësia për Kulturë në Gjilan në bashkëpunim me Shoqatën e Arteve Pamore ka qenë në vazhdim aktiviteteve të muajit të bashkëdhetorëve. Siç është bërë ditur nga udhëheqi i Njësisë për Kulturë deri në përmbyllje të aktiviteteve të përgjithshme dedikuar bashkëdhetorëve, kanë mbetur edhe disa prezantime, ndërkohë që jeta kulturore në komunën e Gjilanit do të karakterizohet me aktivitete tjera për të vazhduar rrjedhën e paraparave gjatë muajve në vijim.